Në vitin 2004 botoj fjalorin e gjuhëve indoropiane dhe isha shumë i gëzuar sepse kisha gjetur origjinën e fjalës vdes. Dhe lidhet me fjalën lituaneze dvesiu, që do të thotë jap shpirt ose nxjerr frymën jashtë. Se fjala vdes lidhet me fjalën frym në gjuhë slave, në gjuhën helene, në gjuhën sanskrite dhe në të gjitha gjuhët indoropiane, edhe në gjuhët gjermanike. Pra isha shumë i gëzuar. Merrni me mend hidhrimin tim të madh kur mësova se këtë fjalë e kishte gjetur Gustav Meyer në vitin 1861. Por Gustav Meyer mendonte se kjo fjalë ishte e huazuar nga gjuhët slave. Nuk e mendonte kurrë që kjo ishte një fjalë origjinale ilire. Ky është fjalori origjinal që botova unë në vitin 2004 dhe unë kam dhënë këtu pranë njëra tjetrës fjalën vdes të Shqipes dhe fjalën lituaneze dvesti, do më thënë nëzirë frymën dhe ngordh, vdes. Përdoret për kafshët, kur vdesin, jo për njerëzit, vetëm gjuha Shqipe ka për njerëzit. Kjo fjalë është e njëjtë me fjalën Shqipe dash, që do të thotë një përbindësh me dy brirë që ishte gjithashtu origjina e fjalës Zot në gjuhën helene. Kjo është shumë e rëndësishme, do ta shikojmë në filma të tjerë. Pra, fjala Zot dhe fjala Dash kanë të njëjtën origjinë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse un kam gjetur që fjala Dash është në gjuhën hitite me kuptimin e Zotit të shpirtit. Dhe du të shikoni këtë film ku ne kam përmendur për herë të parë fjallën dash. Deshifrimi plot i gjuhës hitite është bërë mbasi unë e botova këtë fjallor në internet. Pra unë kam patur guximin të them që fjalla vdes është e lidhur me fjallën në gjuhën sanskrite dhvamsati që do të thotë një stuhi me pluhur dhe një vdekje që vjen nga pluhuri dhe nga tymi. Është një fjalë shumë e çuditshme. Do ta shikojmë së përse në filma të tjerë. Pra, origjinali në gjuhën sanskrite ishte Dvamsati dhe në gjuhën baltike ishte Dvesti. Pra, është deaspiruar dh-ja në d në gjuhën shqipe dhe në gjuhët baltike. Në gjuhën helene ka mbetur varianti i bashkëngjllorës së pazëshme th, dhe është origjina e fjalës Theos, Zot, që unë kam gjetur në gjuhën Mesape dhe e kam treguar në filma të tjerë. Pra, këtu mungon gjuha Mesape. E shikoni? Pra, të gjithë filmat e mi për gjuhën Mesape janë original dhe zbërthimi i gjuhës Mesape është bërë nga unë pikërisht në kohën kur fillova të bëj këta filma për ju. Tani, mua nuk më shkon të ndërmend kur që në gjuhën Shqipe edhe forma me vdek, edhe forma vdes janë të dyja trajta dialektore. Për shkak të Kongresit të Drejtshkrimit, forma gege me dek, vdek, është hequr fare nga fjalorët dhe trajtohet si formë e padëshirueshme e Shqipes. Dhe ky ka qenë shkaku që gjuha Shqipe është keq interpretuar në mënyrë të tmerrshme, edhe nga autor shqiptar, edhe nga autor të huaj. Ky kongres i drejtshkrimit ka qenë gozhda e fundit në qivurin e gjuhës Shqipe. Dhe këtë qivur e ka ndërtuar Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Dhe tani do bindeni se përse. Do ta shikojmë së bashku. Të dashur shqiptar, enigmën e fjalës vdes në gjuhën shqipe e kam gjetur krejt rastësisht duke studiuar gjuhën helene. Në gjuhën helene, dhe sidomos për ata që dinë mirë greqisht dhe që e kuptojnë më njëherë se ç'po ndodh, duhet vëzhguar me kujdes diagrama e zgjedhimit të foljes, sepse në gjuhën helene ka dy aspekte që janë dhe në shqip por që janë të fshehura në Shqip. Në gjuhën helene është aspekti imperfekt, do më thënë aspekti pa kryer i foljes,
dhe aspekti perfekt. Dhe aspekti perfekt është pikërisht varianti gegnishtes me vdek, dhe aspekti pakryer imperfekt është varianti toskrishtes vdes. Pra, gegënishtja dhe toskrishtja kuptohen vetëm kur studion gjuhën helene. Ky është, do me thënë, momenti më i mëndzyrshëm në jetën time. Pra, po të mos kisha studiuar unë gjuhën helene, nuk do e kisha gjetur dot kur, as unë dhe as kush tjetër, përse në gjuhën shqipe kemi variantin me vdek dhe vdes. Pra, përse në duhet përdorim edhe variantin geg edhe tosk në të njëjtën kohë? Këto nuk janë dialekte, janë pjesë të Shqipes, gegnishtja dhe toskrishtja. Ato harmonizohen vetëm kur shikon gjuhën helene. Pra, helenishtja është katalizatori i ilirishtes dhe Shqipes. Pa helenishten, dialektet Shqipe, ilire, nuk kanë kuptim. E kuptoni apo jo? Vetëm me këtë diagram, ju po e kuptoni sot gjuhën Shqipe bashkë me mua. Nuk do e lexoj me zot lartë sepse kam frikë se do humbas ndjenjat. Jam shumë i emocionuar. Mjafton të lexoni në mënyrë të heshtur në monitor, në anën e majt helenisht dhe anën e djathtë Shqip. Përkojnë pik për pik format e gegnishtes dhe të toskrishtes në katalizatorin helen. Po të mos jetë gjua helene, dialektet e Shqipes dhe ilirishtes nuk kanë kuptim të dashur shqiptar. Tani e kuptoni që armiku më i madh i gjuhës Shqipe ka qenë dhe mbetet Akademia Shkencave të Shqipërisë, të Kosovës, të Malit të Zi, të Maqedonisë. Kjo është një katastrofë e vërtet. Jam përpjekur disa herë të regjistroj këtë film, por më dilni lot, e ndërprisja, ka disa ditë që përpiqem të regjistroj këtë film. Edhe ju me siguri po qani, në këtë moment. Po të mos ishte gjuha helene, e lashtë, dhe gjuha greke, ne nuk do e kishim mësuar dot kur, së sa rëndësishme është gjuha ilire dhe shqipe. Dhe tani do të them një sekret madh. Askush nuk e ka besuar që gjuha shqipe është gjuhë ilire, përveç meje. Ju kam thënë disa herë që Jokli ka thënë që gjuha shqipe është pasardhëse gjuhës ilire. Jokli e thonte në mënyrë figurative. Në fakt, në shënimet e Joklit ka dalë që ai besonte që shqiptarët janë të ardhur në tokat tona. Pse, sepse toponimet shqiptare nuk ekzistojnë. Por nuk ka gjë. Gjuha shqipe është e lidhur me gjuhën hitite që Jokli nuk e dinte, dhe është e lidhur me gjuhën e lashtë helene, shumë. Jokli nuk e dinte. Kishte gjetur disa gjëra vetëm Jokli, askush tjetër, dhe Jokli gjeti fjalën dash, që ka kuptimin shpirt. Ishte një perëndi, perëndi e dashit, dhe ekziston ilirisht në variantin jonik dy e daj. Duhet ta shikoni këtë film, që do të thotë satyr me brir, dashi. Pra, për të qenë i sinqert, edhe Jokli dhe askush tjetër nuk e kam pranuar që gjuha shqipe është gjuhë ilire. Tani sot, jo vetëm që do bindeni që gjuha shqipe është gjuhë ilire, por ju sot do mësoni se gjuha shqipe ka qenë shumë e shtrirë që nga Europa qendrore, aty ku janë gjetur toponimet ilire, në Europën qendrore, dhe deri në Helladë. Dhe nuk mund të ndahet gjuha shqipe nga gjuha helene. Pra, fjala me vdek në gjuhën shqipe dhe në gjuhën helene ka të njëjtën origjinë, që ta dini ju. Dhe në gjuhën shqipe ekziston forma e pakryer dhe e kryer si në helenisht. Dhe në fakt, infinitivin që ka zgjedhur helenishtja për këtë folje është marrë nga koha e kryer e thjesht, një lloj siç e merr edhe shqipja nga fondi iliro-helen, nga koha e kryer e thjesht, e merr infinitivin gjithmonë.
Kur e pash që gjuha greke bën të njëjtën gjë, më dolën lot nga sytë. Pra kjo ndodh në Shqip dhe në Greqisht, që krijohet infinitivi nga forma e aoristit. Vetë fjala aorist ekziston vetëm në helenisht dhe në ilirisht, edhe si koncept, aorist edhe si kohë. Në Shqip ka kohë të tjera që nuk do t'i përmend këtu, dhe janë formuar me një folje heleno, ilire pas kohë që do të thot vuaj, këtë zbulim e kam bërë vetëm unë. Pra ka kohë të tjera shtesë, që në gjuhën helene realizohen në fjali, por nuk ekzistojnë si kohë të veçanta si në Shqip. Pra Shqipja është akoma më e pasur se sa gjuha helene, dhe do ta shikojmë në filma të tjerë. Tani do ta shikojmë se përse ekziston folja me vdek dhe folja vdes. Do mbeteni pa mend të dashur shqiptar. Pra, si që përmenda më sipër, folja shqipe vdes vjen nga lituanishtja dvesiu. Është forma e deaspiruar e gjuhës sanskrite dhamsati. Pra, dheja është bërë dë në Shqip dhe në gjuhët baltike. Tani, varianti me s është vetëm në Shqip dhe në lituanisht. Varianti me k është vetëm në Shqip dhe në gjuhët slave. Tani unë këtë nuk e kisha futur në vitin 2004, sepse të them të drejtën, unë e konsideroja variantin e gegnishtes, variant arkaik, dhe variant jo natyror të gjuhës shqipe. Pra kam qenë i indoktrinuar nga Akademia Shkencave të Shqipërisë deri në vitin 2004. Por, mbas studimit të gjuhës helene, u tmerrova dhe vura re që forma e pa kryer dhe kryer është në Shqip dhe në helenisht, por forma e kryer e Shqipes ekziston vetëm në gjuhën gege, ose në variantin e gegnishtes. Tani, përse unë nuk e futa këtë në fjalorin e gjuhëve indo-europiane? Po ta kisha futur unë këtë formë të gegnishtes në fjalorin e gjuhëve indo-europiane, del që gjuha shqipe është gjuha më e lashtë indo-europiane. Kemi parasysh që në vitin 2004 akoma nuk ishin zbërthyer mirë fjalët e gjuhës hitite. Dhe në gjuhën hitite janë gjetur fjalë që ekzistojnë vetëm në Shqip dhe në gjuhën hitite. Pra, nuk e dija që gjuha shqipe ishte kaq e lashtë. Nuk e besoja si ishte e mundur një gjë të tillë. Pse? Format që dalin në gjuhët baltike dhe në gjuhët slave janë forma që ju përkasin gjuhëve të veçanta. Pra, ato që quhen forma dialektore në Shqip janë forma gjuhës të veçanta në gjuhët indo-europiane. Pra, gjuha shqipe ka ruajtur format më arkaike të gjuhës indo-europiane vetë, do me thënë, gjuha shqipe ka mbetur fare e pandryshuar, absolutisht arkaike. Dhe ato që ne quajmë varianti tosk dhe varianti geg, në gjuhët e tjera janë variante gjuhësh të veçanta. Kjo më tmerroi mua pa mas. Në vitin 2024, më saktë sot, më datën 2 qershor të vitit 2024, është data e sotme, unë kam mësuar që nuk ishte Gustav Mahler ai që bëri këtë zbulim. Ky zbulim është bërë më herët nga një studios slovak që i dinte mirë gjuhët slave. Pra nuk është zbulimi i Gustav Mahlerit, është një zbulim më i hershëm. Autori original i këtij zbulimi është Anton Popovich, me origjinë nga Slovakia. E pabesueshme. Nuk mund ta imagjinoj dot. Të dashur shqiptar, ju po lexonit para se vetuaj zbulimin e Anton Popovicit. Është më i hershëm se zbulimi i Gustav Mahlerit. Dhe ai zbuloi që fjala me vdek ekziston në rusisht, ekziston në gjuhën bullgare, siç e shikoni, ekziston në gjuhën polake të vjetër dhe në gjuhën ukrainase, por ekziston edhe në një dialekt serbokrat.
Dhe gjëja më e lemeritshme që ka ndodhur është kjo. Një lloj si në gjuhën shqipe, gegetoske, dhe një lloj si në gjuhën helene, edhe në gjuhët slave, ekziston forma e pakryer dhe e kryer në çdo rast e kësaj folje. Kjo është e lemeritshme, dhe ky është zbulimi i Anton Popovicit. Tani kjo është forma digjitale e zbulimit të tij. Pra ky nuk është zbulimi Gustav Mahlerit. Anton Popovici thotë që fjala me dek është originale dhe fjala me dek vjen pikërisht nga gjuhët slave. Por ai nuk dinte gjë fare për gjuhët baltike dhe variantin vdes të shqipes. Pra çfarë ka ndodhur? Për të siguruar edhe një herë për zbulimin tim të madh që gjuha shqipe përdor në format e saj dialektore, forma që dalin si pjesë të gjuhëve të veçanta. Ky është një zbulim shumë i mahnitshëm. Ju drejtova inteligjencës kompjuterike për ta përkthyer edhe një herë fjalorin e gjuhëve indoeuropiane nga e para. Dhe do të tregojmë tani në monitor se çfarë ka ndodhur. Ky është përkthimi në anglisht që do e nxjerr dhe në internet. I sakt, i inteligjencës kompjuterike i fjalës vdes në shqip dhe vdek në gjuhën gege. Inteligjenca kompjuterike e pranon përkthimin tim, e përmirëson atë në mënyrë perfekte. Dhe vërtet e nxjerr fjalën dash të shqipes me origjinën e Zotit në gjuhën lituaneze dhe në gjuhën helene. Pra fjala Theos, Zot, është një lloj si fjala lituaneze dvasia, që do thot shpirt, shpirti i Zotit. Dhe kjo për arsyen se një lloj si hebrejt edhe indoeuropianët besonin që Zeusi kishte shpirt. Ju betohem, Theos është shpirti i Zeusit. Dhe kjo është e pabesueshme. Vetëm në besimin hebre, del që përpara se sa të ekzistonte bota, ekzistonte shpirti i Zotit. Dhe këtë e përdorim akoma në literaturën fetare kristiane. Ne themi shpirti i shenjtë, por në fakt shpirti i shenjtë është shpirti i Zotit. Ju betohem. Kjo është e pabesueshme që gjuha kristiane ka ruajtur një ide pagane. Pra edhe besimi i hebrejve është besim pagan, se si mund të ketë Zoti shpirt, dhe si mund të ekzistoj shpirti para Zotit. Ky është një zbulim i lemeritshëm, pra fjala dash e shqipes dhe fjala vdes kanë të njëjtën origjinë. Është origjina e gjuhëve baltike, gjuhëve gjermanike dhe gjuhës helene. Ndërsa fjala me vdek në shqip është e lidhur me gjuhët slave. E shikoni në monitor? Vdes ju përket gjuhëve baltike, gjuhëve gjermanike, gjuhë sanskrite, por me vdek është vetëm në gjuhë slave. Pra ky është zbulim i pranuar edhe nga inteligjenca kompjuterike. Të dashur shqiptar, ky është zbulimi më i mahnitshëm, nuk do ishte bërë pa ndihmën e gjuhës helene. Unë nuk e dija që në helenisht, në ilirisht dhe në gjuhë slave dhe në gjuhën sanskrite ekziston forma e pakryer si infinitiv dhe forma e kryer e thjesht si infinitiv. Dy infinitiv paralel në gjuhët e lashta indoeuropiane. Këtë koncept gramatikor e ka trashëguar gjuha shqipe, gjuha greke dhe gjuhët slave. Në gjuhët e tjera indoeuropiane kjo është zhdukur tashmë.
Kjo më ka lënë pa mend fare. I lutem të vim prap tek gjuha greke, sepse ajo na ka shpëtuar. Të dashur shqiptar, fjala me vdek në gjuhën greke dhe në gjuhën shqipe ka të njëjtën origjinë. Dhe, vetëm po të shikosh diagramën në greqisht dhe në shqip në të njëjtën kohë, këtë që kam krijuar unë, vetëm atëherë e kupton gjuhën shqipe. Gjuha greke lidh të gjithë dialektet e gjuhës shqipe bashk. Kjo është për të qarë. Ta shikojmë se si lidhen ato. Pra, në të majt kemi aspektin e pakryer, në të djath kemi aspektin e kryer. Dhe shikojmë se sa bukur lidhen ato. Pra, në helenisht, pethaino, po e shqiptoj ashtu si që ka qenë në kohën e lashtë, jo greqishten moderne, në shqip është vdes, kjo është forma e pakryer. Pethano është me vdek, kjo është aspekti i kryer. Përputhen komplet, koha e pakryer në gjuhën helene, pethaina, po e shqiptoj si që shqiptojnë në helenishten e lashtë, jo në greqishten moderne, shqip është vdisja. Pra, kemi gjithmonë aspektin e pakryer, është një lloj, shqip helenisht. Në të djathtë, kemi aspektin e kryer, pethano, me vdek. Edhe koha e kryer thjesht është pethana, vdiqa, një lloj në shqip dhe në helenisht. Aspekti është i njëjtë, i kryer. Po ashtu, kjo është tek koha e ardhme dhe koha e ardhme e vazhduar, do më thënë e pa kryer. Forma e pa kryer në helenisht në të majt është tha, pethaino, që është shqiptimi helenishtes e lasht, jo greqishtes moderne, dhe koha e kryer është tha, pethano, edhe në shqip themi dovdes. Pra, tha, pethaino, dovdisja, tha, pethano, dovdes. Gjua shqipe ka dhe kohë të tjera që nuk i kam futur këtu, të cilat i ka dhe helenishtja, të cilat realizohen vetëm në fjali, por nuk janë si kohë të veçanta. Pra, kjo që po shikoni para syve tuaj, kjo më bindi plotësisht, absolutisht, që gjuha helene është katalizatori i dialekteve të shqipes dhe të ilirishtes. Pa gjuhën helene, gjuha shqipes ka kuptim. Këtë zbulim unë e kam bërë më një qershor të vitit 2024, po sa herë përpiqesha ta regjistroja filmin më dilnin lot nga sytë, sepse u deshte gjuha helene që të mësojmë në shqip. Të gjithë librat gramatikor për gjuhën shqipe janë gabim, dhe duhet futur me do e mos gjuha gege. Ne i themi dialekt, pa jo është gjuhë e veçantë në fakt. Dhe të dyja dialektet, gegnisht, toskrisht, duhet të lidhen bashk, duhet të përdorur në gramatik, në mënyrë të domosdoshme, sepse gegnishtja mban aspektin e kryer të foljes, toskrishtja mban aspektin e pakryer të foljes. Këto kuptohen vetëm po të mësosh greqisht. Po nuk mësove greqisht, nuk e kupton gjuhën shqipe fare. Kur unë për herë të parë gjeta që ekzistojnë vetëm folje në shqip dhe në gjuhën e Homerit, jo në dialekte të tjera helene, pra vetëm në dialektin jonik. Dhe këto folje janë të trashëguara. Dhe këto folje ekzistojnë vetëm në kohën e tashme në dialektin e Homerit jonik, por vetëm në aspektin e kryer në shqip. Unë atëherë i keni parë këto filma, mendoja që gjuha shqipe dhe gjuha helene janë të lidhura bashkë me njëra tjetërën, në mënyrë të pandashme. Por nuk e dija që në shqip ekzistonte aspekti i pakryer në variantin geg. Ju betom, nuk e dija. Dhe vetëm kur pash diagramën e zgjedhim të foljeve në helenisht dhe bëra shtesat gegnisht, toskrisht,
në aspektin e pakryer dhe të kryer, të folive për kacë Helene, atëherë fillova të qaje më të madhe sepse kuptova që pa helenishtën gjuha shqipe nuk mund të ekzistoj. Në qovë se unë nuk do e kisha mësuar greqishten. E lashtë, jo greqishten moderne. Unë nuk do e kisha bërë kur do të këtë zbulim. Tani do binde një vetë. Si që shikoni dhe në monitor, të gjitha këto zbulime i ka bërë inteligjenca kompjuterike. Dhe kam përdor inteligjencën kompjuterike pikërisht për këtë gjë. Për të thënë që zbulimi im ka qenë madhështor dhe i saktë. Shpjegimet e mia janë gati 90% të sakta, ndërsa shpjegimi i inteligjencës kompjuterike është 100% i saktë. Është më i mirë se sa shpjegimi i njeriut. Këtu po shikoni historinë e bisedës me inteligjencën kompjuterike. Pra jam shumë i ndershëm. Këtë zbulim e kam bërë në bashkëpunim me inteligjencën kompjuterike. Nuk e bën dot njeriu këtë zbulim, është e pamundur. Pra inteligjenca kompjuterike pohon se format dialektore të shqipes bashk ekzistojnë vetëm në kontekstin e gjuhës helene dhe të gjuhëve baltike dhe të gjuhës sanskrite dhe të gjuhëve slave. Këtë zbulim nuk e bën dot njeriu, do të thonë mua më shkoi mendja, por nuk e provoja dot. Të dashur shqiptar, para se vetuaj keni fjalorin etimologjik të Eqerem Çabejt, botuar nga vajza e tij Brikena Çabej. Këto nuk janë zbulimet e Çabejt, po këto që po lexoni janë zbulimet e Gustav Meyrit, Norbert Joklit, Pedersenit. Dhe tani do të lexoj un këtë fragment që Pederseni besonte që folja shqipe me dek ka ardhur nga serbishtja zdeknuti që do thot ngordh. Por siç e pam, kjo nuk ishte forma e serbishtjes, por kjo ishte formë e të gjitha gjuhëve slave dhe variantin me k gjendet vetëm në gjuhë slave, është e vërtetë. Varianti me s gjendet vetëm në gjuhën lituaneze dhe këtë nuk e dinte as Norbert Jokli, as Pederseni. Nuk i njihnin mirë gjuhët slave. Pra nuk është futur në fjalorin e gjuhëve indoeuropiane, atë kam futur unë. Në original ajo nuk ekziston. Dhe Pederseni nuk e kuptonte se çfarë lidhje ka varianti me vdek i gëgnishtes dhe varianti vdes i toskrishtes. Pra, as Pederseni, as Majri, as Jokli, as kush nuk e ka ditur që në Shqip ekziston varianti i pa kryer dhe i kryer i foljes. Pederseni me arsyetimin e drejtë që ndërimi k në s nga vdek në vdes çon tek një labiovelar i hershëm. Pederseni kujtonte se nga k-ja ka ardhur s-ja. Pra, Pederseni mendonte që ky ishte huazim nga gjuhët slave. Më sakt nga serbishtja. Autorët e tjerë nuk e kanë kuptuar fare lidhjen e fjalës vdek dhe vdes. Pederseni gjithashtu nuk e ka kuptuar që me vdek është varianti i kryer dhe vdes është varianti i pa kryer i foljes vdes. Asnjë autor tjetër këtë fjalë nuk e ka kuptuar dhe më keq akoma, as Eqerem Çabej nuk e ka kuptuar fare këtë fjalë dhe duke dashur ta menjanoj gjuhën serbe, ai ishte larguar shpjegimit të Majrit dhe të Pedersenit dhe ka nxjerrë një rrënjë tjetër pa lidhje fare me foljen vdes. Nuk do e lexoj me zot lart shpjegimin e Eqerem Çabejt sepse është i pakuptimt dhe jo shkencor. Gabimi më i rënd është bërë nga autorët e veriut që i kanë kthyer vdes në bdes. Pra, fjala bdes
është varianti vonë dhe varianti vd në bd ekziston si lidhje vetëm në Shqip dhe në Helenisht. Këtë kam shpjeguar në një film tjetër, ku folja vdes ngjan shumë me foljen helene, lëshoj gazra. Pra shpjegimi është shumë i gjatë, por Qerim Çabej nuk bie dakord me Pedersenin dhe me Majrin, sepse nuk do që ta nxjerrë të huazuar nga gjuha serbe. Kjo kuptohet. Ka bërë një detyrë patriotike. Pra Qerim Çabej e nxjerr foljen vdes nga një rënë që ka kuptimin e errët. Pra, përfundimisht, e Qerim Çabej thot që fjala vdes ka ardhur nga rënja dark, me kuptimin dark e errët. Nga fjala dark, si pas ti, ka ardhur fjala vdes, ose me dek. Do ta shikoni disa herë këtë fragment ku tregoj shpjegimin e Qerim Çabej, sepse më vinte zor ta lexoj me zë të lartë. Është shpjegim i njëjtë i atyre që ne i quajmë Turbo Alban. Por unë nuk e dija kush ishin Turbo Albanët deri në vitin 2024. Deri kur fillova të bëj këta filma. Nuk e dija që Qerim Çabej ka qenë një turbo alban. I ka shpjeguar të gjitha fjalët e shqipes me elemente që ai ka zgjedhur nga koka e tij. Që fjala zdeknuti me vdek në serbisht dhe në shqip është identike, kjo nuk diskutohet, por ai nuk e dinte që kjo nuk është vetëm në serbisht. Kjo është në rusisht, në gjuhën e Ukrainës, në gjuhën çeke, në gjuhën polake, dhe në gjuhën bulgare, pra në të gjitha gjuhë slave është varianti me K. Varianti me S është vetëm në gjuhët gjermanike, në gjuhën helene, në gjuhën shqipe të lashtë, në gjuhët baltike dhe në gjuhën sanskrite. Pra këto janë forma dialektore. Dhe tani ta mendosh që gjuha shqipe lidh të gjitha format e gjuhëve të veçanta si forma dialektore tregon se sa e lashtë është gjuha shqipe. Kjo është e pabesueshme, dhe vetëm po të shikosh fjalë që gjenden në Shqip dhe në gjuhën hitite të shkruara me pllaka prej balte të pjekura dhe me fjalë shkronja sumere, fjalë rokje. Vetëm atëherë e kupton se sa lashtë është gjuha shqipe. Pra, dhe në vitin 2004 unë kisha shumë frikë, ta thoja me zë të lartë një gjë të tillë. Dhe mbi të gjitha nuk e dija që në Shqip ekzistonte aspekti i kryer dhe i pakryer i foljes në të njëjtën kohë si infinitiv. Kjo ekziston pra e qartë fare në greqisht, në gjuhë slave, por edhe në gjuhën ilire dhe shqipe. Po të mos kishe lexuar unë diagramën e zgjedhimit të foljeve në helenishtën e lashtë dhe në greqishtën moderne, unë nuk do e kuptoja kur se përse ne duhet fusim me pa tjetër të gjitha format e gegnishtes. Nuk mund të ekzistoj gramatika shqipe vetëm me tos krishten. Kongresi i drejtshkrimit ka qenë i gabuar. Sot u bindët përfundimisht se mënyra e zgjedhimit të foljeve në Shqip është e gabuar. Duhem përdor diagramat të gjuhës helene dhe format e toskrishtes dhe e gegnishtes në të njëjtën kohë. Gjithmonë, gegnishtja ka aspektin perfekt të kryer, toskrishtja ka aspektin e pakryer. Pra, duhet të jemi shumë i njohës autorëve helen. Po të mos ishin ata, ne nuk do të kishim kuptuar kur gjuhën shqipe.
Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe mirupafshim në filmat të tjerë shkencor.